Në tre korrik të vitit 2020, Ilir Meta, presidenti i vendit, gradoi Bajram Begajn me gradën e lartë general major. Ndërsa disa ditë më pas, dekretoi propozimin e kryeministrit Edi Rama për emërimin e Begajt si shef të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, duke zëvendësuar në këtë Bardhyll Kolçakun. Megjithatë, divergjencat që kishte me majorancën socialiste, Meta nuk ngurojë të firmoste emrin e Bajram Begajt. E njëjta gjë ndodhi edhe 2 vite më pas. Të premten e 3 qershorit, Rama zbuloi emrin surpriz të Bajram Begajt si kandidat për president të ri të vendit. Partia Socialiste do të mbështesë Bajram Begajn, shefi aktual i shtabit përgjithshëm të forcave tona të armatosura, për të qenë president i ri i Republikës së Shqipërisë. Menjëherë pas deklaratës së Ramës, general Bajram Begajt depozitoi te ministri i mbrojtjes dhe te kryeministri kërkesën për dorëheqjen nga shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Dhe pa humbur as pak kohë, para se emri ushtaraku të lartë të kalonte të përmiratim në kuvend, Ilir Meta firmosi dekretin për lirimin e tij nga detyra e shefit të shtabit, si dhe nxjerrjen në lirim nga shërbimi aktiv në forcat armatosura, për shkak se ligji e kërkon dhe detyron që ushtarakët s'mund të zgjidhen apo emërohen në pozicione politike. Kjo firmë e cila u hodh nga Stambolli, ku Meta ndodhej për një vizitë zyrtare, zhbëri një ngërc që mund të ishte krijuar, por që Meta preferoi ta zgjidhte me bashkëpunim institucional. Me Begajn, Meta nuk bëri të njëjtin veprim, si në rastin e Sander Leshajt, kur nuk e firmosi më njëherë emërimin e tij në postin e ministrit të brendshëm, duke kërkuar kohë për të mësuar nga Ministria e Mbrojtjes, nëse Leshi mbante ende ndonjë detyrë shtetërore në forcat armatosura. Firma e hedhur nga Meta shkaktoi edhe përplasjen e parë me Sali Berishën. Ditën e votimit të Bajram Begajt në postin e presidentit të vendit, Berisha e quajti firmosjen e lirimit nga ushtria të Begajt si shkelje të kushtetutës. Presidenti humbet fuqin e dekreteve jashtë territorit të vendit të tij. Të lutem, jo, jashtë territorit nuk ka dekret. Ne nuk imagjinonim që mund të kishte një shkelje të tillë flagrante kushtetuese. Pavarësisht se ka shprehur hapur kritika për procedurën e ndjekur nga Meta për lirimin nga detyrat të Bajram Begajt si shefi i shtabit të ushtrisë, ish kryeministri Sali Berisha e ka kursyer Metën pas përplasjes së fundit. Në një dalje për mediat ai tha se nuk ka asnjë krizje të marrëdhënies me Metën, por u shpreh se ka vetëm një qef mbetje. Keni një qef mbetje? Jo, asnjë, vetëm një qef mbetje që kam, që do doja që ta kishte shtyr për raundin e 4, raundin e 5 dhe shanset për një dështim të raundit 5 nuk ishin të vogla. Disa ditë më parë në selinë LSI-s, të drejtuar nga Monika Kryemadhi, mbërriti ftesa për t'u bashkuar ditëlindjes së 31 të selisë Ros. Ftesa erdhi pas vendimit të presidentit Meta për të firmosur dekretin që lironte nga detyra Bajram Begajn, edhe pse ndodhej në Stambol. Ditëlindja e 31 e PS u organizua dje në oborrin e Partisë Socialiste, dhe për të respektuar ftesën ku u pan të merrnin pjesë Erisa Xhixho dhe Endrit Brahim Llari. E gjithë kjo panoramë të jep përshtypjen e një armë pushimi mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, dikur aleat të së majtës, por të divërcuar prej vitit 2017. Në 24 korrik, Ilir Meta pritet të heqë kostumin e presidentit dhe të kthehet ashtu si edhe ka deklaruar vetë, te populli i 2 Marsit, duke marrë pjesë në zgjedhjet e para që do të zhvillohen, por me kë do të jetë Meta.